Ja ku jemi sërish në studio pra me të ftuarët e mi, jam këtu me profesor doktor Ranila Kaleshi, mirë se erdhe në studio me mua, mirë se gjeta. Dhe me shefin e guzhinës Alfred Marku. Mirë se gjeta. Mirë se erdhe. Faktikisht, diskutimi i sotëm, i kove të sotme, është që duhet të jetojmë për të ngrën, apo të ham për të jetuar. Anila, si e percepton këtë shpreje? Në fakt, dikur, para viteve 90, ishte të ushqemi për të mbushur barkun. Sot, ka ndryshuar koncepti për jetën, ka ndryshuar shumë gjëra. Natyrisht jemi përpara një bolloku që nuk dim çfarë të zgjedhim. Dikur ishim përpara një varfërie që zdinim me si ta mbushnim barkun, ndërsa sot bolloku është i tepërt, por bolloku jo gjithmonë është i shëndetshëm dhe i mirë. Gjithsesi, në vazhdim të asaj që po diskutonit për datën 13, sot është dita e mirësjelljes dhe unë jam shumë e lumtur që jam afër me njerëz shumë pozitiv. Sepse në stilin ton të jetesës, pa dyshim, pasi afër e njerëzve pozitiv, e njerëzve që dhurojnë dashuri, respekt, janë të kulturuar, janë të shkolluar, janë të edukuar, pse jo, dhurojnë vetëm pozitivitet, natyrisht kjo është gjëja më e mirë që mund t'i bëhet shëndetit njerëzor. Kjo ka bënë një anë tjetër shëndetësore, pra, individuale që ka lidhje dhe me përmbushjen si person, përveç ushqimeve, pra kjo është një përmbushje shpirtërore, duke pasur afër vetes persona të cilët japin pozitivitet. Gjerta, është shumë e rëndësishme të dim që në shëndetin tonë, në mirëqenien tonë, 80% është dieta e shëndetshme, 20% është aktiviteti fizik, por nuk duhet harrojmë kur menaxhimin e stresit dhe pasjen e njerëzve pozitiva për vetes, për të pasur një jetë cilësisht të shëndetshme. Natyrisht nivelet e kortizolit rriten ekstrem kur ti ke afër një person që të shkakton mërzitje, stres të vazhdueshëm dhe për të shmangur këtë nivel kortizoli dhe për të rritur endorfinën, e cila na bën të jemi të lumtur e të qeshur edhe të jemi gjithmonë në formë shumë të mirë, patjetër që duhet ta stimulojmë me ushqyre të shëndetshme dhe mbajtjen e afër të njerëzve pozitiv. E kuptoj, shumë interesante. Shef. Po. Atëre gjithmonë kërkesat, sidomos në restorante kur ne duam, nuk e di, nëse duam të ushqemi mirë në restorant apo meqense shkojmë në darka apo dreka të tilla, thjesht mendojmë që hajt mos e mund ta shkelë edhe sot. Po shkosh në restorant, bo besoj dhe restorantet e kanë kap një nivel. Do të plotësoshë diçka he me pyetjen e parë, që ne kuzhinierët e kemi si fjalë të urt. Kuzhinierët nuk kanë lindë që të gatuim që njerëzit të hanë, po kemi lindë që të gatuim që njerëzit mund të hajnë. Pra shkojmë te shijimi. Dhe thjesht të shijojmë, pra të mos ham. Mos ham, sepse kur ke një stomak plot ti edhe për gjykus, se nuk gjykon ashtu si duhet. Edhe për të fjet nuk fjet ashtu si duhet. Pra nuk shëndron mirë. Është shumë e rëndësishme të ushqesh aq sa duhet dhe të shijosh mirë, po të konsumosh produkte cilësore edhe me një formë ne i bëjmë për një kuzhinier bëjmë si domos kur bëjmë këto menut, ndërtojmë një formë shkale që mos të ranohet klienti, ti, por të shijoj gjë gjitha. Pra, ti krijon një ultim shijesh, sa i do të mrit deri në fund i pa ngopur. Por, në qoftë ti në një hitrez, ngopësh, i harro gjitha shijet. Pra, ndaj është shumë e rëndësishme ti qosh nga tavolina, të ngrihesh, i pa ngopur. I pa ngopur dhe thjesht të kesh marrë shijen e ushqimit. Patjetër, se ti i krijon të gjitha pasaj. Kur je i pa ngopur, ti i kujton të gjitha shijet. Zakonisht në si primare shkojnë këto, si mbajnë parën dhe të punit men. Po kur ngrihesh i pa ngopur, ti arrin ti se ti i kujtosh të gjitha shijet me radhë çfarë ke bërë provë. Zakonisht i përzgjidhni të gjithë ingredientët përbërësit të cilët ndihmojnë në gjendjen e shëndetshme, si thua, të klientit, të personave që vinë në restorant për të ushqyer. Po ti patjetër si do ti zgjidhish dhe mënyrën që gatuan, më ngun, e ke parasysh se kur të ka herë shkon dhe han, konsumon i drek apo i dark dhe ti të vel ushqimi, do thotë se kur dipet nuk janë as pak të rregullt. Pra, jemi drejt, unë them, e para do të kthehemi mbrapsht te kultura jon gastronomike. Shqipëria, në një pikpamje time, kultura jon nuk janë pjatat me bullik. Janë pjatat ato meze, se ti filloshe e mbashe me meze 2-3 orë. Sepse knesia më e madhe e njerëzve ishte që qëndrimit bashkë, kur buka. Bile pile, e në zakon tim, në zakonin e
e origjinës time dhe buka u shërbet në fund fare, se po t'i shërbesh në fillim mikut, ishte ofendimi më i madh. Jo, ishte ofendimi më i madh që i bëshim mikut. Si i thoshim mikut ha buk, edhe ai thotë nuk ka marr këtu te ti ha buk, po ka marr te ti tri. Pra, unë them se kulturën e babzitur, këto pjatat plot nuk është kultura jona, është e ardhur mas viteve 90. Mas viteve 90. Po. Anila, çfarë duhet kemi parasysh pak ashtu për këto ushqimet që të cilat, sidomos që kanë edhe përmbajtje të sheqerit, dhe ndoshta ato mund të jenë si ushqimet më të dëmshme në lidhje edhe me anën tonë mendore, të të menduarit apo jo? Në fakt nuk është vetëm sheqeri, pra nuk është se kemi probleme vetëm me karbohidratet që ne konsumojmë, por edhe yndyrnat nëse konsumojnë jo të shëndetshme, patjetër që janë të dëmshme. Në organismin ton ne duhet të fusim çdo ditë sistematikisht karbohidrate, yndyrna, proteina, por burimi i tyre është shumë i rëndësishëm. Pra ushqime organike, ushqime të cilat janë sa më pak të përpunuara, ushqime të cilat ofrojnë sa më shumë vlera ushqyese. Dhe natyrisht vlerat ushqyese i ofrojnë ushqimet jo të procesuara, jo të përpunuara, jo shtesat e tmerrshme, le të themi, të sheqernave të ndryshme, të përpunuara. Pra të jemi sa më afër organike, sa më afër natyrale, sa më afër produkteve bio, kjo do të ishte një zgjidhje ideale. Studimet të shumta tregojnë që një mënyrë e ushqyerit në e kujdesshme dhe e mirë detajuar të mban larg sëmundjeve kronike kryesisht, sëmundjeve kardiake, diabetit, hipertensionit, kolesterolit, që në kohët e sotme janë jo pak të le të themi të dukshme. Gjithashtu jemi në një periudhë virozash, në periudhën e Covidit, ku Covidi, siç e pam edhe nga rastet e shumta, pjesa më e madhe atyre që humbën betejën me Covidin ishin persona të cilët fatkesish, le të themi, nuk kishin një sistem imunitar të përgatitur për një luftë virusale, le të themi. Kështu që ne sot e kemi kaluar atë fazën e ngopjes me ushqime që nuk të ofrojnë vlera ushqyese, por që të ofrojnë kalori të tepërta dhe kalori boshe. Dhe është shumë rëndësishme për të gjithë që të dinë të konsumojnë, të marrin produkte të cilat të ofrojnë vlera ushqyese, pra vitamina dhe minerale të cilat janë esenciale, dhe jo të merren këto vitamina dhe minerale në mënyrë sintetike të prodhuara, pra shkon për para një farmacie, në një farmaci dhe shikon mjaft vitamina dhe minerale dhe këto janë të mira, po i marr, po i konsumoj. Në një kohë kur këto nuk të ofrojnë shumë, le të themi, është shumë e rëndësishme që ti kur konsumon të konsumosh të marrësh vlera ushqyese dhe jo të marrësh kalori boshe. Kështu që më mirë të merre nga një ushqim i rregullt dhe korrekt sesa të merre në mënyrë sintetike të prodhuara. Mënyra e të gatuarit ka të bëjë në lidhje me shëndetin, pra nëse disa produkte ne i gatuajmë, qoftë edhe yndyrë apo edhe sheqerna. Ka të bëjë kjo? Absolutisht po. Në ndikimin negativ të shëndetit? Pjesa më e madhe vlerave ushqyese, nëse nuk gatuhen në mënyrë korrekte, natyrisht humbasin këto vlera. Pra nëse ne flasim për vlerat e specit, të domates, të perimeve, nëse ato gatuhen në temperatura shumë të larta, gatuhen për një kohë shumë të gjatë, patjetër që vlerat ushqyese të tyre nuk janë ato që ne presim. Dhe ne e dim paka shumë që kur këto gatuhen, sa më krudë të jenë, aq më, pra sa më pak të gatuara, aq më vlera ushqyese kanë dhe ofrojnë. Një person, Alfred, një person i cili e ka e dashuron ushqimin, nuk jeton dot pa të, është i varur nga ushqimi. Si mund të ndaloj veten ai për, po themi, gjatë gjithë proceseve të ditës dhe vakteve të ti, në mënyrë që mos të shkaktoj dhe dëme pastaj, mos të kryoj ndoshta dhe këtë bingopjen që thomi ju. E para, ajo që tha dhe Anila, e shumë e rëndësishme, mënyrë si ne ndjehemi. E rëndësishme është njerëzit që na rrethojnë, si se të përzihen njerëzit që kanë një energji pozitive. Shmangim kontaktet me njerëzit që janë negativ, se ato pastaj të shkojnë, të dërgojnë drejt një stresi dhe stresin e dim bukur mirë, që në atë moment që ulësh ti të ushqesh, nuk kontrollon më vetveten, vazhdon të gjykosh dhe duart vazhdojnë të bëjnë atë punën e tyre. Ajo që është shumë e rëndësishme është që orari duhet të jetë një orar gjithmonë i saktë kur ushqesh, e ta respektosh maksimalisht, se vetë vetiu të stomaku jon fillon e përpunon e përgatitet. Si sot kisha edhe një takim se me sa fëmijë të vegjël të një shkolle dhe ai bëhet gati dhe të loz kur fillon të se ne të ushqejmë. Pra shumë e rëndësishme të respektojmë ato
orarët e veta. Ajo është shumë si ata dhe Anira, është shumë drejt. Pra kemi të njëjtin orar ushqyerje çdo ditë. Po ajo është shumë e rëndësishme, po. Ajo që tha dhe Anira, mënyra që ne gatujmë kjo është shumë e rëndësishme. Ne nuk mund gatujmë për shpejt. Më mirë haj sallat, i bie për shkurt, por ama ke hangër diçka shumë cilësore. Se të futesh të gatuash diçka, ti merr po të marrën vetëm karbohidratet apo pastat, makarona që janë shumë. Se në qoftë se to dozihen shumë, tretja jon është shumë e vështirë. Ne i tresim shumë e vështirë shumë të dhaja. Prandaj shumë e rëndësishme të zgjidhim cilësinë e pastës, edhe të zgjidhet se të jetë goxha al dente në mënyrë që ne i tresim shumë më lehtë. Pra sa më pak të zihen, aq më e tretshme bëhet. Po. Pasta. Po, duhet keni këto unë për shkak të shumë diçka tjetër. Bëhet dhok, ajo zihet shumë dhe bëhet rënd në stomak. Ju keni ftuar këtu një shef që gatimet i ka ekstrem shumë speciale dhe shumë të shëndetshme. Por keni parasysh që në Tiranë ekzistojnë mjaft restorante ku ofrojnë shumë vaj palme, ofrojnë shumë yndyrna të ngopura për ta bërë ndoshta ushqimin pak më të rënd edhe ti të ndihesh i ngopur, gjë që në mentalitetin e shefit nuk ekziston kjo gjë. Jo, absolutisht nuk mund dot. Po jam edhe kundër e pjesës saj sepse përdorin edhe pjesën e sheqerit sepse është mënyra më perfekte për stimulu të qelëzat tonë, që ti tash josh ushqimin më shumë e ti jeshi ti pa ngopur. Pra, është shumë e rëndësishme ti ke mënyra sa dush, se ti mund të përdorish edhe sheqerin në mënyrë natyrale, duke marrë ekstraktin nga perimet edhe ti përdorish, mund të përdorish dhe aciditetet që ti japish edhe nga mënyrë natyrale, se s'ke nevojë të bësh shtesa. Në fakt këtu bëhet edhe diferenca dhe ti jesh një kuzhinier në një restorant apo ti jesh një kuzhinier në tratoria apo në agriturizëm ku janë të prirur të gatuin shpejt. Pra shumë e rëndësishme ne po folëm për një shef kuzhine, ti futesh në një kimi. Edhe synon të sillë shije e duke mbrojt gjithë vlerët e ushqimit që ka. Po te ke ëmbëlsirat që aty stepemi të gjithë. Sepse ëmbëlsirat normalisht është pjesa më e bukur e një tavoline. Do të thonë, ata që i shijojnë ëmbëlsirat si unë, për shembull, që vdes për ëmbëlsira, me zor e pres atë momentin. Pavarësisht se gjithmonë ja largoj vetes, do të thonë. Dhe kështu zgjuhesh ti si ha shumë ëmbëlsirat. Jo, po e ruaj veten, pra kjo është ideja. Besoj edhe aty se sheqeri duhet të jetë shumë i kontrolluar. Ti do të përdorësh sheqer kana, mos përdorësh sheqer që janë më të lirë. Problemi jonë është që kur shkojmë të bëjmë sheqer bimor. Po, të përdorësh ndonjë sheqer bimor. Se ajo është urtësi që. Pastaj ëmbëlsirat nuk janë si ti shtosh sa më shumë sheqer. Ëmbëlsirat janë ajo shije që të dëgjohet ëmbëlsira, por mos jetë e tepruar. Po. Por ti ta shijosh maksimalisht. Në fakt, e për ta kuptuar ku është ekuilibri perfekt, ti mund ta kuptosh vetëm te reçelnat. Pra, në qoftë ti blen një kamanoz reçel. Po. Po ta marr në manaferën, që gjoja me kollaj të hem, mund ta gjejmë sot apo fikun. Dhe ti e ha atë, dëgjon vetëm sheqerin, do thosë niveli i sheqerit aty është shumë i tepërt. Po. Sepse ato pritojnë ti hedhin shumë a pak, ti hedhin 30% të frutit, e të rri aty ngadalë, ngadalë derisa të mkurret, ose pa sheqer fare, ti e bën të zihet me gradualisht derisa avullon ujë tepërt, shkëlqen sheqeri e saj dhe ruhet në unë nuk është se, si thua, marr vesh le të themi shumë nga të gjitha këto që shpjegoi dhe Anila dhe juve, por duke evituar sheqerin, kam bërë një herë reçel me ftojnë dhe pa i hedhur sheqer fare, që e hëngra vetëm unë edhe asnjë nga familja nuk ma pranoi domethënë. Shija frutit besoj ka qenë spektakolare. Patjetër, ishte shumë bile, ishte shumë e plot shija e ftojit, por sheqeri ishte thjesht sheqeri që kishte vetë fruti. Gjëja më perfekte. Pra kjo do të thotë të kesh dashuri. Po punar se mua nuk ma hëngrën atë reçel. Fare. Po besoj është zgjedhur edhe klientela. Kur është në Shqipëri të kesh sheqerin e tepërt dhe kur është një që do të harojnë. Kjo besoj edhe varet e pisa e nivelit që ne mund ta kuptojmë damet që se na shqetëson. Unë mendoj se kjo konsumimi i tepërt i sheqerit ka qenë në një kohë kur nuk ishte asgjë tjetër vetëm sheqeri dhe makaronave dhe njerëzit ndoshta për të marr pak më tepër energji përdorin sheqerin ose reçelrat e tepërt ose ëmbëlsirat e shumta për të mbushur barkun dhe për të marrë pak energji më tepër. Po, për të bërë një punë më shumë. Që jemi përballë një problematike komplet tjetër ku hapësirat ju e dhatë që pari edhe një në monitor kishte raftet e supermarketeve të mbushura plot gjithë ngjyra, gjithë aromatizues, sheqerna të tepërt, të cilat e kanë te ngopur popullsinë dhe kanë shkaktuar edhe këto dëme në organizëm siç vrehet tani që mund të ketë fëmijë shumë të vegjël në këtë periudhë që janë me diabet të tipit të dytë apo persona të cilët vuajnë nga sëmundje kronike. Pra duhet të edukojmë si thuash që në vogëli me mënyrën e të ushqyerit.
tani nuk ngelat gjë tjetër. Në fakt ne kemi 30 vite që japim këto këshilla që konsumoni ushqime të shëndetshme dhe shefi natyrisht është i predispozuar në këto momente që të shpiki receta nga më të shëndetshme dhe natyrisht më pak infektuese të problemeve shëndetësore në organizëm dhe është gjëja më ideale që mund të ndodhi. Ndoshta shefi nuk arkton lek, ajsat mund të arktoj dikush i cili është komercial më tepër dhe bën produkte të cilat të mbushin barkun, janë të lira ndoshta, dhe ndoshta një pjatë mund tjetë ndoshta dhe kushtueshme, por në fund fare t'je i bindur që pas një darke, ti nuk e marë energji negative, nuk e marë sheqer të tepërt, karbohidratet të tepërt, yndyrnat të ngopura të cilat janë të dëmshme për organizmin, dhe kjo është, le themi, suksesi i një shefi. Imagjinoje mes një darke. Le të themi që kjo është suksesi i gastronomisë arshme, pra normal, se kjo është kultura që tani, duhet të ndërtojmë sot. Mes një darke të mirë, ta mbyllësh me një fetë baklava. Që ti s'mund të shkosh më të shtëpia në makinë, do të hedhësh në kamp se ta tresish një pjesë më, se është shumë e mirë se është pjesë e kulturës tonë. Ne jemi në prag të baklavave tani sepse do të kemi dhe festat e fund vitit dhe mendoj çdo bëhet tani me baklavat dhe me sheqerin në organizëm. Mirë, ju falenderoj shumë që ishit në studio me mua dhe që ndatë momente shumë të bukura. Miqtë dashur, jemi për pak publicitet dhe do të jemi këtu me të ftuar të tjerë. Ose më saktë, jo, më thotë regjia, kemi një insert, apo jo? Më konfirmoni po, kemi një insert dhe këtu kemi të ftuar të tjerë. Pastaj do të ndrojmë panelin.